Sekretari Amerikan I Shtetit John Kerry vjon vizitën e tij në Kabul me takime që kanë si synim të ndihmojnë në zgjidhjen e problemeve zgjedhore që kanë përfshirë Afganistanin. Kerry mbriti në Kabul të premten për bisedime me dy kandidatët për president, Abdullah Abdullah dhe Ashraf Ghani, si do për të takuar me presidentin e largim Hamid Karzai. Kerry tha se SBA janë duke bërë përpjekjet që të krijojnë një proces që paraqet legitimitet për çdo që del fitues I garës presidenciale afgane. Ai është takuar me Abdullahun dhe Ghanin, ndërsa me Karzain pritet të takohet një ditë më pas. Rezultatet preliminare tregojnë se në avantazh pas raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale që u mbajtën më 14 qershor është Ghani, por Abdullah Abdullah e ka hedhur poshtë rezultatin duke e quajtur atë si grua shteti kundër popullit. Presidenti amerikan Barack Obama ka biseduar me të dy kandidatët gjatë kësaj jave duke I paralajmëruar ato që çfarëdo lëvizje jo ligjore për të marrë pushtetin nënkupton fundin e asistencës financiare amerikane për Afganistanin.